Kjo këtu është në 6, ajo aty është rruga kryesore e Yzberishtit, bulevardi Migjenit. Dhe ky është 2+1 që kemi për shitje, me dy balkone. Balkoni këtu dhe balkoni atje. Le të fillojmë të brenda. Shtëpia është totalisht e mobiluar dhe investuar dhe s'ka nevojë për të futur asgjë tjetër brenda përveç se rrobave tua. Salloni ku do të kalojmë pjesën më të madhe të ditës është shumë i bollshëm, ka një gjatësi për pothuajse 70 metra. Kuzhina është e vendosur aty në fund. E të afrohemi ta shikojmë nga afër. I ka të gjitha pajisjet e nevojshme. Por gjithashtu kemi mundësi dhe zgjerimi tek pjesa këtu. Për ata që kanë pasion gatime dhe do një kuzhinë më të madhe, mund të vazhdojë zgjatimi i kuzhinës deri këtu dhe prap kapën për tavolinë për 6 persona, jo thjesht për 4, dhe ambienti ndenjës që po ashtu ngelet po i bollshëm dhe komod. Kemi korridor shpërndarës që na çon tek dy dhomat e gjumit. Këtu është dhoma e gjumit e çiftit, e cila ka akses tek një nga balkonet e shtëpisë.